Miqtë mi përshëndetje, takojmë si çdo ditë së bashku për të njohur me situatën meteorologjike në vendin tonë, kontinentin evropian sipas METOAI. Vjen ndikimi i presionit të ulët atmosferik duke kushtuar kthjellime të pakta dhe vranësira të shpeshta, të cilat do të gjenerojnë edhe shira në zonat qendrore dhe në zonat veriore të vendit, por shira afatshkurtër do të kemi në zonat jugore dhe në pjesën juglindore. Pasdita dhe nata do të sillin përmirësim të kushteve atmosferike, duke bërë kështu që të kemi alternime kthjellimesh dhe vranësirash në të gjithë vendin. Temperaturat e ajrit do të rriten lehtë në të dy vlerat ekstremale ditore, duke luatur në nga 4 gradë Celsius në zonat malore deri në 21 gradë Celsius në zonat e ulta dhe në pjesën bregdetare. Era do të fryhe lehtë me një shpejtësi për 28 km në orë nga drejtimi veri perëndimor. Për pasoj, në brigjet Adriatiku dhe Joni do të gjenerojë dallgëzim 2 ballë, po cilat do të jenë kushtet e motit për ditën e nesërme. Vlerat të ulta barike do të diktojnë motin edhe në vendin tonë. Për pasoj, pranësirat të dëndura dhe rreshje shiu do të dominojnë në zonat veriore dhe në zonat qendrore të vendit, duke gjeneruar edhe rreshje të pakta shiu. Ndërsa mbrëmja dhe orët e natës do të paraqiten kryesisht me vranësira dhe intervale kthjellimesh në zonat qendrore dhe në pjesën jugore, ndërsa vranësirat të shpeshta dhe shirat do të ketë në ekstremin verior të Shqipërisë. Temperaturat e ajrit do të rriten sërish në mëngjes dhe në mesditë, duke luatur vlerat ekstremale ditore nga 6 në 22 gradë Celsius. Era do të fryjë mesatare deri e fortë me një shpejtësi prej 40 km në orë nga drejtimi jugor, duke krijuar në detë dallgëzim 3 deri në 4 ballë. Për ditën e nesërme, vendet e rajonit, sikurse edhe pjesërisht brigjet e Egjeut, do të vijojnë me vranësira të dhëndura dhe me rreshje shiu. Ndërsa masat ajrore të qëndrueshme do të diktojnë edhe kushtet e motit për pjesën e Europës qendrore, ishut britanik dhe vendet nordike, duke bërë kështu që të kemi dominim të kthjellimeve dhe vranësirave të lehta. Gjithashtu, me kthjellime dhe vranësira kalimtare do të paraqitet dhe Europa lindore. Falenderoj të gjithëve për vëmendjen, bashkë ritakohemi nesër.